Tragjike, tifozi bie nga tribuna e stadiumit gjatë ndeshjes Portugali-Spanjë dhe humb jetën. Një ngjarje tragjike ka ndodhur gjatë finales së ligës kombëtare mes Portugalisë dhe Spanjës së zhvilluar në Allianz Arena në Munich. Një spektator ka humbur jetën pasi ra nga kati i dytë i tribunës kryesore, konfirmoi UEFA të dielën. Incidenti ndodhi në pjesën e parë të kohës shtesë, teksa Portugalia arriti të triumfonte pas penaltive me rezultatin 5-3. Pas një barazimi 2-2 në kohën e rregullt, sipas njoftimit zyrtar, tifozi ra në zonën e ulseve më poshtë dhe u ndihmua menjëherë nga paramedikët dhe stafi i stadiumit, por fatkeqësisht nuk mundi të mbijetonte. Pati një urgjencë mjekësore në arenën e Munichut dhe pavarësisht përpjekjeve më të mira të ekipit mjekësor, personi fatkeqësisht ndroi jetë pas mesnate, thuhet në deklaratën e UEFA-s. Lajmi për vdekjen e tifozit hodhi një hije të rëndë mbi finalen. Lojtarët e Portugalisë u prekën nga lajmi gjatë festimeve pas ndeshjes. Dua të shpreh ngushëllimet e mia familjes së tifozit që vdiq, shprehur mbrojtësi portugez Nuno Mendes për CBC Sport, dhe trajneri i Spanjës Luis de la Fuente ndali konferencën për shtyp për të shprehur dhimbjen e tij. Para se të filloj me pyetje, dua të shpreh ngushëllimet e mia për vdekjen e tifozit. Sa i përket aspektit sportiv, Portugalia dhe Spanja u ndanë në barazim 2-2 pas kohës së rregullt dhe shtesave. Ruben Neves realizoi penalltin vendimtare, ndërsa për Portugalinë shënuan gjithashtu Gonzalo Ramos, Vitinha, Bruno Fernandes dhe Nuno Mendes. Fitoria me Portugalinë është gjithashtu e veçantë, tha Cristiano Ronaldo për Sport TV. Kam shumë tituj me klubet, por asgjë nuk është më bukur se sa të fitosh për vendin tënd. Nga ana tjetër, Alvaro Morata gaboi penalltin e katërt për Spanjën, duke I hapur rrugën suksesit të Portugalisë.